hapur dyert në Tiran festivalin ndërkombëtar i filmit për të drejtat e njerëzit, i cili rikthehet në edicionin e tij të 19. I pranishëm në ceremoninë hapëse ishte edhe kreu i bashkisë të Tiranës Erjon Veliaj, i cili theksoi se filmi ka një rëndësi të veçantë, pasi sjell më afër publikut problematika, qofshin këto edhe të shoqërisë shqiptare, që në realitet duken shumë larg. Filmi na sjell realitete shumë të largëta, i sjell shumë afër. Po gjërat që duken larg, filmi i sjell më afër. Dhe gjërat që ndoshta në përditshmërinë tonë janë të padukshme, një film i nxjerrën, pa, edhe na provokon të gjithëve një ide, një të menduar, edhe një vendimarrje. Sipas tij, projekti i shpalosur që në muajt e parë të marrjes së detyrës si kryebashkiak për Tiranën policentrike, sot është realizuar. Ky festival është një dhuratë për qytetin. Është një bekim. Jem vërtet mirë që kjo akupunktur që prek një lloj nervi këtu në kinostudio, fakti që sot ajo Tirana policentrike pulson, te Kinema Max Velo pulson këtu në kinostudio, do thotë se kemi arritur një qytet që jeton me hapin e kohës në të gjitha lagjet e veta. Veliaj theksoi se zona e kinostudios, që dikur konsiderohej periferike, sot është kthyer në një pol zhvillimi të qytetit të Tiranës. Si shtrohet asfalti këtu, si është trotuar.